Ilir Meta, mesazh të fortë Ramës. President Ilir Meta i ka drejtuar një mesazh të fortë kryeministrit Edi Rama. I shkruan se është koha të bashkohemi për të mbrojtur këto vlera dhe për të shembur një herë për gjithmonë çdo mur që na ndan sot nga Europa e Bashkuar. Në 31 vjetorin e shembjes së murit Berlinit, që riktheu lirinë, të drejtat e njerëzit dhe shtetin e të drejtës në gjysmën e shtypur të Europës, është koha të bashkohemi për të mbrojtur këto vlera dhe për të shembur një herë për gjithmonë çdo mur që na ndan sot nga Europa e Bashkuar, shkruan Meta.